Las Gushporadeci, pseudonimi Lazar Gushos, ka lindur në Pogradec më 27 tjetor 1899. A i ndoqe një shkollë të gjuhës rumune në manastir Macedoni nga 1909 dheri 1916. Në mes të luftës së parë botërore, i ati, me gjithë marrëdhëniet e ndera midis shqiptarëve dhe greke në Shqipërinë juglindore në atë kohë, e dërgoi Lazarin e miqtë në Greqi për të vazhduar shkollën, por me kusht që ajo të mos ishte në gjuhën greke. Prandaj, Lazari u regjistrua në Lisee de Fre Mariste, shkollë në gjuhën frënge në Athinë, ku qëndroi deri më 1920. Për arsye shëndetësore, dy vitet e fundit të qëndrimit në Greqi nuk i kaloi në shkollë, por në një sanatorium, ndonse në gjendje të dëshpëruar financiare. Vitin tjetër, poetin e ri e gjej në Bukuresht, tek i vëllai. Lazari dëshironte të studionte në Akademinë e Arteve të Bukura, por doli se nuk qe e lehtë për të regjistruar, sepse qeveria rumune në atë val antisemitizmi që ishte ngritur, kishte vënë kufizime për studentë nga çdo kombësi jo rumune. Megjithatë, pas disa mundimesh arriti të regjistrohej. Qëndrimi i poetit në Bukuresht do të kishte një ndikim vendimtar për të ardhmen e tij letrare. Këtu u njoh e u miqësua me poetin romantik Azdreni, të cilin e zëvendësoi si sekretar të kolonisë shqiptare më 1922 me tregimtar mbitur Shkuteli dhe me mjaft shkrimtar rumun. Gjithashtu, nisi të botoj poezi në organe shtypin në gjuhën shqipe. Ndër të tjera, një Shqipëri e re, një e përvjafshme kombëtare e ilustruar që botoj në Konstancë dhe në dielli të Bostonit. Poezia e tij e kësaj periudhe po shfaqet tashmë një farë afrie teosofike me poetin lirik rumun Mihai Eminescu. Një burz nga qeveria e Fanolit, më 1924, i dha mundësinë të vazhdonte studimet jashtë. Por Adeti shpresonte të studionte nën albanologun austriak Norbert Jok. Doli se katedra që e zbrazën atë kohë. Prandaj, por Adeti vazhdoi Universitetin e Gracit në Austrinë juglindore, ku regjistrua në Fakultetin e Filologjisë Romane e Gjermane. Kaloi 10 vjet në Grac. Siç pohon poeti, kjo periudhë ishte koha më e mirë e jetës së tij. Në maj 1933, mbroti doktoratën me një disertacion mbi Eminescu i pavlerësuar dhe ideologjia e tij popullore vendase. Për ato shkolla që kanë vajtër, se juve e bëni gjimnazin kolajtë. Po, se të bëjë në filorën e bërën për atës. Po gjimnazin, baba e deshte shumë kulturë. Të ne që zike, po e deshte. Më dërgojë në manastirë mu. Ka i që e rumunë. Atire bëra, ka i zirën. Pasaj za së luftë e përbotishme, Korse e të të ashtim bëjsh regjizor me gjimnazi, me universitete, me djallë, me tri. Në tre gjuhë me zhvim barova gjimnazi. Unë s'kisha bush. Mori dhe shfanoli pasë, po lasgush, ta lasgush, por atë deshi ta. S'ka bush, e ata në embrat. Jo, ta s'ka bush. Kusi ta s'ki dhe në kursa ti. Edhe të bëri telegram në konsulatën të Mani, si që sekretar Azdreni, Lashgush për Adeci, Emberojt, Busieri, Shtetit, dhe studiojë albanologjit, të nisët për Berlin. Unë nisa unë me bursë, se ja kështu ka nga doktoratën e ora, në filologjinë gjermanike dhe filologjinë romanike. Vitin tjetër, por Adeci u kthye në Shqipëri dhe punoi si mësues në një shkollë të mesme në Tiranë, ku dhe jetoi gjatë luftës. Nga viti 1924 deri më 1927, vitet e para të turpta të sundimit komunist, ai ishte i papunë dhe banoi me të shoqen në Tiranë, me rrogën e vogël të saj si mësuese. Pas punoi për pak kohë në Institutin e Shkencave, para rendës si Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, gjeti punë si përkthyes i tërësie në shtëpinë botuese shtetërore Naim Frashëri, ku punoi pa u ndier derisa doli në pension më 1974. Las Gushporadeci është autori dy përmbledhjeve të jashtëzakonshme me poezi, Vallja e yjeve dhe Ylli i zemrës, të botuara në Rumani, përkatësisht më 1933 dhe 1937. Ato janë vërtet një revolucion në poezinë shqiptare,
po aq sa çishte përmbledhja e Migjenit, vargjet e lira. Vallja e yjeve u shtyp, në shtyp shkoi një Albania në Konstancë me fonde të mbledhura më 1932 me ndihmën e Azrenit e të një grup studentësh shqiptar në Bukuresht. Ajo përmban vjeshta të shkruara e të botuara së pari në vitet 1921-1924. Vëllimi i dytë, i botuar me ndihmën e një miku të Poradecit, prozatorit Mitrush Kuteli, përmban jo vetëm krimet të mëvonshme, por edhe mjaft nga vjeshtat e botimit të vitit 1933 të ripërpunuar. Kjo përmbledhje është një sinteze krimtarisë më të mirë lirike të tij, ku gjem disa nga poezitë më melodioze, më të punuara në metrikë, të shkruara në gjuhën shqipe. Vendi Lazgush Poradecit në letërsi shqipe tashmë është përcaktuar. Ai konsiderohet me të drejtë si liriku i madh i letërsisë shqipe. Poezia e Pogradecit hedh një urë metafizike nga gjendja shpirtërore të rënda të ekzistencës tokësore në sferat e lata të madhërisjes, në burimin e të gjitha energjive krijuese. Këngë pleqerishte, ti vjershe venditem, ti fjalë që më vincesh e që më bën u jem. Tani jam dëshëruar se largu të më vish, dëgjoju as dëgjoju, moj këngë pleqerish. Në hije të kasoles që nxin një atjemi mal, jam nis me zëtë shtruar, jam er me dal nga dal. Ja thua me të dhemshur, ja thua me të qarë, ja dredhe përvëluar, ja zjen e ja heqzvarë. Pastaj fillon të ngrihesh, e nise ja thërret, dhaq let e ngresë poshti, aq fort e shpje për pjet, aq duke mërmëruar me zëtë parpalitur, rënkimi zemrësate, ronitet më të ngjitur, sa që nga lartësira ku vate fluturoj me sulm e ullërim, këputet si përroj. E rjedh për ta të pjet, prej kulmit qieluar, si breshër i thërmuar, si lot i përvëluar. Pastaj të shuhet zëri, e rihesh edhe vdes. O këngë pleqërishte, o vjersh e venditem, o fjalë që më dhimsesh e që më bën u jem. O mall, o pshërëtim, o vaj, o lotizi, o shpirti përvëluar që qanë nërsytë e mi, si ngrihet që nga deti një vale dëshëruar, nga fundi zemrësate ti ngrihesh duke vuar, e prap po si vala që bje sërish në det, ti bje në fellësirën e zemrës së vet. Në brendësi të fellësive të vepës së Lazgush Poradecit, janë ujrat e leqenit të Ohrit. Aty në qytetin e Poradecit, kaloi vitet e rinis, jo larë nga ku rëzmali të thatë, merë rrugën lumi dri, e jo më shumë se disa kilometra nga manastiri famshëm mesjetar i Shënaumit, që ndodhen tamam tek via e kufirit. Po aty, kaloi në pension në verat e fundit të jetës, në një shtëpi gjysmë të rënuar me arkitekturë ballkanase, duke kujdesur për kopshtin e duke çapitur për gjatë bregut të liçerit me qenin nga pas. Mbetet poet lirik, mjeshtër i fjalës poetike dhe këngëtar i rrallë i dashurisë.